Policia e Kosovës edhe një herë arrestoi kryetarin e Demokracisë Serbe Aleksandar Arsenjevic. Ani se prap veprimin e pati të njëj, duke fishkëlluar ndaj zyrtarëve komunal të Mitrovicës Veriore, policia e arrestoi jo për prishje të rendit publik, por për ngacmim. Një ditë pas, shoqëria e tij protestua para stacionit të policisë, ku ai u ndalua për 48 orë. Bashkëpartiakët e tij edhe kësaj radhe policisë ju drejtuan me fishkëllues për më shumë se një orë me një kërkesë të veçme lirimin e Arsenjevicit. Për këtë ata vazhduan protestën edhe në sheshin Car Lazar të Mitrovicës Veriore. Rrugës në disa raste provokonin qytetarët që popenin kafe në bizneset kosovare të hapura rishtazi në atë shesh. Kundër përgjigje nuk pati dhe gjithçka u monitorua nga policia e Kosovës. Pas kërkesës për lirimin e Arsenjevicit, serbët akuzuan edhe policinë, sipas tyre për kërcënim ndaj fjalës së lirë. Ne besojmë se ky veprim i autoriteteve të Kosovës është një sulm i drejtë për drejtë ndaj parimeve themelore demokratike, përfshirë lirinë e shprehjes dhe të drejtën e protestës, të cilat janë vlerat themelore të çdo shoqërie demokratike. Ky lloj veprimi është një paralajmërim për mbar shoqërinë kosovare dhe dërgon një mesazh shqetësues për shtypjen e pluralizmit politik. Protesta përfundoi pas 2 orësh e qetë dhe pa të arrestuar. Pas patrullimeve të reagimit, të angazhuar ishin edhe njësitë speciale të policisë.